Vaji hudhrës kundër infeksioneve. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Vaji hudhrës ofron shumë avantazhe për shëndetin. Një nga avantazhet më të mira që ky vaj ofron është se ul temperaturën e lartë duke i dhënë organizmit një arsenal të mirë fillt kundër sëmundjeve. Hudhra në vetvete është fenomenale kundër mykut dhe infeksioneve. Reputacioni i saj e ka pikënisjen shumë kohë për para shpikjes së mjekësisë moderne. Me ardhjen e dimrit, hudhra nuk duhet të mungoj kurse si në regjimin tuaj ushqimor, sepse ajo ju ndihmon të luftoni gripin dhe të ftohurën. Si pas të dhënave, hudhra forcon sistemin imunitar dhe shmang shumë sëmundje të stinës. Forcon sistemin imunitar. Vaji i hudhrës është i fuqishëm sepse është i pasur me ushqyes dhe vitamina B1, B2, B3, B5, B9, magnez, kalcium, zinc, kalium, vitamin C, karbohidrate, fosfor, hekur dhe proteina. Së bashku i vinë në ndihmë sistemit imunitar dhe luftojnë radikalet e lira dhe pasojat e tyre siç është plakja. Sipas informacioneve, vaji i hudhrës është gjithashtu i dobishëm kundër infeksioneve dhe mikrobeve. Shtoni një pikë me vaj hudhre në një enë me ujë të nxehtë dhe përfitni aromën e tij. Sistemi imunitar dhe qelizat e bardha do të forcohen duke luftuar me më shumë përkushtim sëmundjet. Kundër të ftohtit. Hudhra parandalon edhe rritjen e mikroorganizmave dhe problemeve me frymëmarrjen. Hidhni 2 pika me vaj hudhre në ujë të ngrohtë dhe nuhateni. Ose përzieni një pikë me vaj hudhre në pomadat e masazhit dhe fërkoni kraharorin. Kjo do t'ju ndihmoj të eliminoni të ftohtin, azmën, bronshitin kronik, kolën por edhe problemet të tjera me frymëmarrjen. Kundër dhimbjeve të dhëmbit. Vaji i hudhrës ndihmon edhe kundër dhimbjeve të dhëmbit. Lyeni me një pambuk zonën e dhëmbit që ju dhem dhe lëreni për 10-30 minuta. Këtë proces duhet ta përsërisni 3-4 herë në ditë që t'ju pushoj dhimbja. Si ta përgatisni vajin e hudhrës. Përbërësit. 8 thelpin hudhër. 2 filxhan çaji vaj ulliri ekstra i virgjër. Përgatitja. Qëroni hudhrat me kujdes. Hidhini në një enë. Shtoni vajin dhe verini në një zjarr të ullët duke i përzier për rreth 10 minuta. Mos e lini vajin të nxehet tepër pasi i humbasin vlerat. Hiqeni nga zjarri dhe lereni të ftohet. Hidheni vajin bashkë me hudhrat në një enë dhe futeni në frigorifer ku ta ruani për përdorim. Kur ta përdorni, kullojeni nga hudhrat. Veç përdorimeve të mësipër me vajin e hudhrës, mund ta përdorni edhe në sallata e gatime ose ta konsumoni gjatë ditës nga një lugë çaji.